Falendrimet i përkasim vetëm Allahut subhanahu wa taala, paqja dhe nderimet e tij qofshin mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, familjen, shokët dhe të gjithat ata që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu subhanahu wa taala i dha ummeti mirësi të shumta. Wa in ta'uddu ni'mat la tuhsuha. Dhe nëse ju mundohen i ti numroni mirësi të Allahu gjellëshanuhu, ju nuk keni mundësi që ti numroni ato. Allahu Subhanahu wa ta'ala e dërgoj Muhammedin s.A.W. më shirë për të gjithë njerëzimin, e dërgoj me librin e qartë, me ullëzimin e drejtë, e dërgoj si pishtarë ndryshuës, që ti të rëgoj umetit rrugën e cila njështë i shpia ata drejt Allahut subhanahu wa taala dhe xhennetit të tij. Në Sahihun e Buhariut, Aisha radhiyallahu anha, bashortja e profetit sallallahu alaihi wasallam, tregon për etapat e zbritjes së wahjit tek profeti sallallahu alaihi wasallam. Pra, për etapat e ardhjes së shpalljes nga Allahu subhanahu wa taala, në përmjet Gjibrilit a.s. të kë Muhammedi sallallahu a.s. Dhe të regon pikërisht i dërguar i Allahu sallallahu a.s. momentin kur qëndron të në shpelen Hira dhe kur aty i vjen Gjibrili a.s. I vjen me një shpalje hynore e shtrëngon profetin sallallahu alaihi wasallam fort dhe i kërkon që të lexojë duke i thënë icra lexo profeti sallallahu alaihi wasallam i përgjigjet xhibrilit duke i thënë ma ana biqari' un nuk di të lexoj por xhibrili e shtrëngon përsëri e mbërthen në fort profetin sallallahu alaihi wasallam dhe i drejtohet duke i thënë lexo. Por profeti sallallahu alaihi wasallam përsëri i thotë, unë nuk di të lexoj. Dhe për së treti, Xhibrili alaihi salam e shtrëngon Muhammedin sallallahu alaihi wasallam duke i thënë lexo. Por përsëri profeti alaihi i thotë, unë nuk di të lexoj. Atëherë جبريل إشبال محمد صلى الله عليه وسلم بس آيتة أبار تسورس علق دكيثان اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم علم الإنسان ما لم يعلم Ledzo në emrin e Zotit tënd i cili kryoj. E kryoj, in, e kryoj nga një gjak i në gjizur. Ledzo, sepse Zotit ytë është më bujari, ja mësoj një atë që aji nuk e dinte. Allahu Subhanahu wa ta'ala ala në nëzori nga barqet e nënave tona, ndërko, që nuk dinim as një gjë. Dhe ishte a i, cili na i mësoj të gjitha gjëra. Pra, ajetet e para, që zbritën në Kur'anin famlartë, ishin pikërisht ajetet ku Allahu subhanahu wa ta'ala i drejtohet Muhammedit sallallahu alaihi wa dhe në përmjet ti, i drejtohet umetit Muhammedit sallallahu aleyhi wa duke ju than, ikra, ledzo, ledzo në emrin e Zotit tënd i cili kryoj. Dihet se ajetet e Kur'anit famlartë janë me mira. Po ashtu edhe fjalët që përmenden në Kur'anin famlart janë me mira fjalët të parat që erdhen, të parat që u përmendën, ishin pikërisht. Ishte pikërisht urdri. Ledzo. Ledzo në emrin e Zotit tëndë i cili kryoj. Në momentin kur i mediton këto ajete, qëfar do të gjejmë? Do të shohim përmendjen e ledzimit dyherë përmendjen e dijes tri herë dhe përmendjen e lapsit një herë të vetme. Pra, pes ajete kur anore që përmledhin në vetë vete gjithë shka rreth dijes, ledzimit, shkrimit dhe gjdo gjëje që të mundëson ty o robja Allahut që ta njohësh Allahun subhanu hua ta'ala më shumë. Pra, në momentin kër i dëgjon këtë fjalë, dhije, ledzim, laps, e kupton fare mirë mesajin. Dhe mesajin është shumë i qartë për Muhammedin sër Allahu a.s. për të dërguarin për të dërguarin e Allahut dhe për umetin e ti. Mesajji është, ledzo, mëso, kërko diturin. Pra, nëse do që të largosh ignorancën nga populli, nëse do që të ecësh për para, nëse do që të largosh gjdo loj adhurimi të kotë, gjdo loj legjende, gjdo loj prale që mund tjetë përhapur në popullin tëndë, atëherë filloje vetëm me dje, me ledzim, sepse vetëm në këtë mënyrë, ke për të arritur ti largosh njerëzit nga errësira në dritë, nga mëkatet drejt shpërblimeve të Allahut subhanahu wa taala.